Pas shumë mbledhjesh me debate, tension, opozita dhe mazhoranca, kanë zhbllokuar punën Komisionit Timor për Shërbimet Publike të Sterilizimit dhe check-upin në shëndetësi, duke miratuar në mbledhjen e kësaj të martë planin e vizitave për dy javë. Të dyja palët vendosën të vijojnë me vizitat e përbashkëta në teren për të parë zbatimin e kontratave koncesionare, duke nisur nga kjo e premte në spitalin e Durrësit. Në dy javët e ardhshme do të zhvillohen vizitat në spitalin e Traumës, pashtu me konsensus u vendosi seancat e dëgjimore. Do të nisin në datën 3 qershor. Dëshmitarët e parë do të thirrën në radhë janë grupet e auditit të KLSH-s. E më pas nis mathurje, e cila ka bërë një kallëzim në prokurorinë e posaçme për kontratën e shërbimit të sterilizimit. Në vazhdim do të mbahen të gjitha të tjera sipas listës së dëshmitarëve të miratuar në planin e Timor. Mazhoranca dhe opozita nuk kanë gjetur ende dakordsi për shtrirjen e periudhës së hetimit për vitin 2009. E këtej, kjo pikë rendi ditës u shtyp për një mbledhje tjetër. Pra, jashtë të tabuaj qytetarët, qytetarët bilen, u bilen prona të Tiranës. E teksa këtë të martu mbaj dhe proteste e të të organizuar nga Aleanca për mbrojtjen e teatrit Mri Themelim dhe Partia e Lirisë para Bashkisë së Tiranës. Ish kandidati i përkryer bashkiak Belin Gëlliçe ka nisur protestën e tij para Bashkisë së Tiranës, duke denoncuar zyrtar të këtij institucioni. Gëlliçe tha se janë zbuluar fakte edhe për dy administratorë të dy ish komunave të Tiranës dhe se provat do dërgohen në spak së shpejti. Nga protesta e opozitës, Gëlliçe më tej deklaroi se vjetet në Bashkinë e Tiranës kanë qenë më të mëdha se në Afrikë. Gjithashtu aktori i njohur Mehdi Malkaj, në fjalën e tij në protestë para bashkisë, tha se policët aty janë për të mbrojtur çiftin e lesbikëve. Malkaj theksoi se duhet që të reagojë ndaj kryeministrit dhe qeverisë së tij të mbushur me skandale. Vajza e çiftit shqiptar në Greqi, nëna e së cilës u vra mizurisht me thinj nga Eduard Danaj, ish burri i saj më 16 maj në media Athin, ka deklaruar se ky i fundit i kërcënonte se do t'i vriste. Ajo tha për mediat vënda se baba i saj ishte një person i alkoolizuar, agresiv dhe xheloz për nënën e saj, pasi mendonte se ajo tradhtonte. Gjithmonë e mbaj mend duke pirë, kur pinte bëja agresiv ndaj nesh, mbaj mend që ai godiste mamën time. Ai mendonte se nëna ime po e tradhtonte dhe ishte shumë xheloz. Ai na kërcënonte se do të na vriste dhe do të vriste veten. Mua dhe vllai nuk na ka goditur kur po unë vajza. Në deklaratën e tij në gjykatë, Eduard Dane ka kërkuar falje pasi ka pranuar krimin, dhe ndërsa ka shprehur se i vinte keq për veprimin e tij. Enkelita Dane u varros më 18 maj në vendin e saj të lindjes në Vlorë. Sali Berisha nuk do të dalë nga shtëpia ku ndodhet e arrestuar prej 30 vjetorit 2023, pasi refuzoi të zbatonte vendimin e gjykokos për të parashitur në SPAK. Gjykokoja rrezoi kërkesën për revokim të masës sigurisë për ish-kryeministrin dhe dhëndrin e tij Amar Bërmalltezi, të akuzuar për korrupsion lidhur me aferën e privatizimit të ish-kompleksit sportiv Partizani Zhupës, u në ndërtimin e 19 kullave. Në seancën, prokurori solli materiale për takimin e Berishës me gazetarin e Rajt dhe ish eurodeputetin gjerman i CDU Elmar Brok. Ata thanë se Berisha nuk respektoi vendimin e masës sigurimit. Gjithashtu, sipas prokurorëve, Berisha ka futur mjete teknike në banesë dhe me këto fakte prokurorët kërkuan të rrëzohet kërkesa për revokim mase. Kërkesa u pranua nga gjyqtaria Gjoka. Avokati Genz Gjokuta e shuan çështjet e rësisht politike dhe akuzon gjyqtaren se çfarëdo akti apo prova që paraqet, gjykata vendimin e ka gati për të rrëzuar çdo kërkesë që parashtrojmë. Ekzekutimi i Durim Bamin mbetet një nga pikat kryesore të Arbendokas. Ish deputeti në dosjen e SPAK shfaqet duke komunikuar me një person të paidentifikuar, i cili mendohet të jetë nga Kosova ose Maqedonia e Veriut, ku shfaqet e interesuar për të gjetur vrasës me pagesë. Bashkëbiseduesi nga ana tjetër shpreti gatshëm të gjejë dikë për të kryer krimin, por fillimisht i thot atij se duhet të flasë me ekzekutorin e më pas të vinë në Shqipëri për të parë vendin. Ai thot më tej se vrasit jetojnë në Maqedoninë e Veriut dhe se janë shumë punëtor. E për këtë i kërkon besim dokës. Biseda me styre vazhdo në datën 12 dhe 13 qershor të vitit 2020, ku personi që ka gjetur vrasit i thot dokës, se sa persona duhet të vriten dhe sa fleta për shifrat që duhet paguhen. U për një persona ta kërkon 100.000 euro, nga cila 25.000 euro për adhënje për të siguruar logistiken, ku përfshihet stëpia me zhëra, armët dhe makina. Pas kse bisede ndoka flet Mervis Martina, i të cilën i tregon në lidhje me grupin e vrasësve, që ka gjetur dhe se dëshiron të angazhojë tek Durim Bami, ndërsa i sugjeron atij se mund të përdorë dhe përvasje të tjera nëse dëshiron, ndërkohë Martina e del garant për pagesat e tyre. Një projekt ligj që ka në objekt krijimin e një shoqërie shtetërore për prodhimin dhe tregtimin e armëve, municioneve, pajisjeve dhe teknologjive ushtarake, parashikon se mund të hyjë në marrëdhënie me palët e treta, subjekt privat ose në partneritet publik-privat, si dhe nëpërmjet marrëveshjeve të ndryshme, kontraktore të lejuara nga legjislacioni civil dhe tregtar. Projekt ligji parashikon se në përzgjedhjen e subjektit privat me të cilin krijon partneritet në prodhim dhe tregtim të armëve dhe teknologjive ushtarake,
Shoqëria sigurohet, si pas rasti që subjekti përmbush kriteret e nevojshme për pajisjen me leje dhe licenca, për prodhimin dhe tregtimin e armeve dhe teknologjive ushtarake, garanton zbatimin e standardeve të sigurisë dhe kontrollit të armeve dhe teknologjive ushtarake në të gjitha fazat e prodhimit dhe tregtimit, duke përfshirë ruajtjen, transportin dhe transferimin e tyre. Në rastet e partneritetit në funksion të garantimit të interesave të saj, shoqëria, pavarësisht pjesëmarrjes në këto subjekte, ushtron të drejtën e vetos për ndryshim statute, smadhim apo zvoglim kapitali, shpërndarje fitimi, riorganizim dhe prishje të shoqërisë dhe përfshirjen e aksionareve të tjerë.